sepse Shqipëria jonë nuk e duron më faktin të drejtohet nga një njeri i cili e ka kthyer shtetin në pronë private dhe pronë të bandave të krimit të organizuar, që e ka kthyer qeverinë në klub të mbyllur qefi dhe aengu, dhe që tallet çdo ditë me fatet e shqiptarëve. Dashur protestues, kjo ndërtesa që kemi në krah nuk është kryeministria e shtetit. Jo, kjo është kuplaraja e pushtetit. Dhe pas atyre blindave që duhet i shembim me çdo kusht, nuk është pushteti. Aty është mbërthyer frika e pushtetit. Dhe ne duhet ta shembim këtë pushtet. Dhe aty nuk është vendi i qeverisë, jo është vendi i ajnisë, i qeverisë që kafshon pasuritë dhe parat e shqiptarëve, dhe shëmbja e tyre është detyrë para historisë, është detyrë para vendit, është detyrë para gjithë qytetarëve dhe para të gjithë shqiptarëve.